por problemi kryesor dhe shqetësimi kryesor, mendoj unë që është niveli i inkriminimit ose niveli i funksioneve në policinë e shtetit që mund t'i lidh me persona me rekordet kriminale, aq më tepër me grupet të krimit të organizuar. Është përkeqësuar, zoti Hadarmata? Unë mendoj që kjo çdo vit ka duke u keqësuar, fatkesisht vitet e para, po them 2015-2016, nuk e di, po unë mendoj që është një, ishe një politikë ndoshta asaj kohë që në një farmasi e inkriminojnë në tërsinë e saj policinë e shtetit. Pra, e por, kom fjallën gjithmonë të përpjesën e kanabizimit kur Tahiri drejton të Ministrinë e Bëllshme. Dhe unë e shtitoj shpet që është pjesa ma e erte e policinë shtetit dhe është koha kur realisht ju ka bo një dom shumë i madhë policinë shtetit dhe po thuj se i pari parushën për një kohë shumë gjatë, do thë qonë. Sepse vetë mënyra e implikimit dhe të gjithave strukturave policinë shtetit në kanabizimin e vendit, kjo porit mundur që gjithë struktura e policisë një farmose me dashje apo dashje, me veprime apo mos veprime të inkriminohej. Pra, edhe ai që kishte dieni, po them, për kultivimin e bimëve narkotike, nuk jepte informacione ose nuk ne propunoi kë informacione për shkak sepse prori, shefi i tij ose aq më tepër drejtori i tij mund të ishte i inkriminuar drejt për drejt në këtë lloj aktiviteti. Dhe kjo është pjesa më e keqe, do thosha. Po. Pastaj emrimet, do thosha unë, politike, për shkak të qëllimeve politike, të personave me lidhje ose me njohje ose me shoqëri të aktivitetit kriminal, kjo ka dhe është një pjesë tjetër dhe ka bërë një dëm prapë shumë të madhë. E qartë. Jo rallë herë që ne ndër vite kemi denoncuar dhe emra konkret, kur kemi thonë që ka drejtues policie në qarqe që kanë qenë të dënuar për trafiqe në vendet e Bashkimit Evropian, gjithmonë jemi kundërshtuar, pavarësisht se unë dhe kolegët e mi që kemi mundësi të komunikojmë, ka një dilemë në aspektin e asaj çfarë theme, jo në atë që theme, sepse ne mund të dimë shumë gjëra, por problemi është që ne flasim një cilësi të qytetarit dhe në kuptimin e asaj ne duhet të jemi sa më realistë dhe kemi si thush edhe provat. Pra, por ne unë them personalisht që një drejtori në qarku ka qenë i dënuar në Itali, realisht unë që të flas publikisht duhet të kem një vendim gjykate pavarësisht se unë mund ta di shumë mirë. Pra dhe në këtë aspekt ne jemi pak në kuptimin një pozitiv, jo shumë komod në raporte me publiku që të jemi sa më konkret. Por faktet të reguan që kemi qenë të drejtë dhe kemi qenë 100% të sakë në ato çfarë kemi thënë. Sepse kemi drejtë. Kemi drejtues shumë qartë policisë. E qartë.